Po dhe kemi vrasin e Ilir Konashevsit në Tiranë. Po. A ishte i krahut OÇK-s. Çfarë suratua kur vrasja ti? Cili është raporti fatos klosit që ka bërë për vrasjen e Ilir Konashevsit? Kush e ka vrarë? Tash sfundmi madje dulën disa informata për vrasjen e. Kjo është problem. Kjo thotë që aty për interesa të ngushta të ndonjë grupi, mbyllen çdo vrasje. Lera ato, iku, merru ashtaj, lera merru. Dhe se të kaqë është gjithë historia.